Nuk e di, mu komunikua sot në mëngjes në prezencë të drejtorit të përgjithshëm, në prezencë të drejtorit televizionit dhe të drejtorit personelit. Motivi ishte që mungojnë spektaklet në televizionin shqiptar. Nuk gjej arsye dëmën për një mas të tillë për të më shkarkuar nga pozicioni, pasi jo se televizionin shqiptar i mungojnë spektaklet kanë qenë, janë dhe do t'jenë, por janë anë të tjera ato, janë anë financiare për momentin për cilën kalon televizioni, që kanë bërë të pamundur ngopjen në vijushmëri të ekranit përsa i përket spektakleve. Por më duket një mas e nxituar, për aq sa i njohun Klosin, më njoh për njëri të zgjuar, të mençur, dhe më duket paksa si nxituar ky vendimi i tij.